Gjatë gërmimeve të sotme në lokacionin e tretë të kampusit të Universitetit të Prishtinës, në ndyshimet për varrez masive, nuk u gjet asgjë. Gërmimet në hapsirën prapa rektoratit të UPS do të vazhdojnë edhe nesër. Ka nisur gërmimet edhe në pikën e tretë këtu në kampusin universitar, saktësisht prapa rektoratit të Universitetit të Prishtinës për dyshime në varreza masive. Brenda kampusit të Universitetit të Prishtinës, ky është vendi i tretë ku dyshohet se forcat serbe kanë varrosur trupat e shqiptarëve të vrarë në luftën e fundit. Por ndryshe nga dy herët e kaluara, në vendin e tretë që tani është filluar të gërmohet, ka më shumë punë nga se duhet të thyet edhe betoni që ndodhet prapa ndërtesës së rektoratit. Prokurori i rastit Eles Blakaj bëri të ditur se gjatë gërmimeve në ditën e sotme, në atë pjesë nuk kanë gjetur gjë. Ju njoftojmë se kanë vazhdu gërmimet konform urdhëresës së prokurisë speciale, pra bëhet fjalë për pikën e tretë, ashtu siç është paraqitur në urdhëresë. Ashtu keni qenë informuar, ashtu është, për momentin deri tash nuk ka mbeti mërturi. Blakaj bëri të ditur se edhe nesër pritet të gërmohet prapa rektoratit të Universitetit të Prishtinës. Nesër prapë 9:30 vazhdojnë gërmimet njëjtën pikë derisa të përfundojnë sipas urdhëresës së paraqitur nga prokuria speciale. Çdo herë, çdo kohë kur ka dyshime, kemi vlerësu, mi bazën ati vlerësimi, sigurisht kemi marrë dhe një vendim. Për momentin urdhëresa thot për 3 pika, 2 pika e në verifiku, mbetet vetëm edhe kjo pikë. Sigurisht ne inkurajojmë gjithë ata që kanë informacione, më ne afru informacionet. Para dy javësh u bën gërmime edhe në dy lokacione afër kishës ortodokse në kampusin universitar, me dyshimin se mund të ketë varre masive, mirë po nuk u gjetë ndonjë mbetje mërtore.